Ambasadori rus në Poloni, Sergei Andrev, u godit me një substancë të kuqe të hënën nga një tur njerëzish të cilët protestonin kundër luftës në Ukrainë. Ndërsa ai shkoi për të vendosur lule në varezat ushtarake sovjetike në Varshavë për të shënuar 77 vjetorin e fitores ndaj Gjermanisë naziste. Një tur njerëzish janë bledhur rethi dhe kanë spërkatur me bojë. Boja e kuqe simbolizon të vrarët nga forcat ruse në Ukrainë. Sergei Andrev dhe personat që e shoqëronin u rrethuan nga një tur njerëzish teksa kryenin nderimet. Duke bërtitur fashist, ata hollën bojë të kuqe mbi ambasadorin. Shumë prej protestuesve mbanin flamuj të Ukrainës për të treguar mbështetjen e tyre për vendin e shkatëruar nga lufta. Ashtë, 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 ash